deputet Kuvendit Republikës Kosovës. Ju gjithë dje keni po aksionin tonë në Kuvendin Republikës Kosovës, cili ka qenë përbërë nga dy komponente. Komponenta e parë ka qenë vizuele, ndërsa komponenta e dytë ka qenë audio, pra ka qenë komponente e zërit. Dhe këto e kanë pas një qëllim të vetëm. Komponenta e parë, vizuelja, pra harta, ka pas për qëllim të tregoj se çfarë po i bën Kosovës Hashim Thaçi me Ivica Sadaçiqi në Bruksel. Ndërkohë që komponenta e dytë, pra ajo e zërit, ka pas për qëllim të tregoj se kush është ky person, pra Hashim Thaçi, që po ja bën këtë Kosovës. Ky pronto kryeministër i cili rehaton dalë. Ky marsh ka qenë më së nevojshëm për shkak se e qartëson situatën për tej frazave boshe që po i dëgjojmë këtu në këtë kuvend nga kryeministri. Për shkak se këto nuk janë raport. Këto madje nuk janë as informat. Ky është një magnetofon i prishur. Ngjashëm me atë që lëshuam ne dje që e përsëritë fjalën e njëjtë vazhdimisht. Ne kemi dëgjuar deri tash vetëm një informat të kryeministrit. Katër tjera kanë qenë përsëritje të saj. Herë më të zgjeruara, herë më të ngushtuara, por përsëritje të saj kanë qenë. Asgjë më shumë. Raporti është krejt ndryshe. Edhe raporti pajton aktu edhe me nënkryetarin Hamiti, po edhe me të tjerët që e thanë. Nuk është çështje e dëshirës apo vullnetit kryeministit të raportoj kuvendit. Është obligim, jo vetëm që rrjedh nga rezoluta që është miratuar këtë kuvend, po madje është obligim nga secili dokument. Edhe nga logjika republikane e demokracisë parlamentare funksionimi i shtetit. Ekzekutivi është përgjegjës ndaj legjislativit dhe i raporton atij për secilën çështje. Pra nuk është se këtu ky kryeministër na pas ka bërë shumë i mirë, tash po vjen për ta bën mirë neve. Ky e ka obligim këtë, po madje s'po e përmbush këtë obligim fare. Se raporti do të kishte më qenë ndryshe, foli edhe zoti Hamiti. Raporti në kupton me sjell dokumente këtu. U tha që jemi marrë vesh për këtë, jemi marrë vesh për atë, po kuvendi nuk po shek kur farë dokumenti. Kuvendi madje nuk po shek as kur farë transkripti të mbledhjeve. Kryeministri e përmendje, kom përmend, disa herë tha çështjen e çdukurve. Po çka ke thonë? Kujna ja ke thonë, qysha ke thonë, qka t'ka thonë aj? Për tregonat që do, se e kom përmen, për pedi, për përmen edhe këtu. Në base e ke përmen edhe në aeroport në Bruxell. Në base edhe me 4 në shtonin duke hangër dark. Mi po qka është marrë vesh për këtë punë, nëse e një marrë vesh. Ku e dokumenti? Pastaj, ku e dokumenti për fondin? Se po thu e kom pranu fondin për Veriun. Ku është dokumenti për atë fond? Se kjo është në shpërputhje me ligjit të Kosovës, gjithë dim këtë. Po si do të ndodhë me këtë dokument? Kur do të miratohet ai? A do të sillet kuvend? Çështje tjera, i përmendi këtu me qenë se i përmendi kryeministri, po du vetëm edhe unë ta bëj një kujtesë për marrëveshjet e mëhershme, pra të asoj që quhet dialog teknik më herët. Se u përmendi këtu nga kryeministri si suksese shumë të mëdha të Kosovës në këtë. Po tha që marrëveshja për kadastrin dhe regjistrin civil, Kosova pas ka fituar shumë. Po, Kosova i ka fituar kopjet e kadastrit dhe regjistrit civil sa dia ka vjedhur Serbia. Kjo është fitore. Kjo është humbje. Po shkak se ja ke pranuar Serbisë me majt atë pronë të Kosovës, shumë të rëndësishme si dokument originalin, ndërkohë që ne të mjaftohemi me disa kopje të cilat verifikohen në ULEK se pastaj verifikohen për ne institucionet që po formohen këtu në Kosovë kështu me radhë. Po ndërkohë Serbia do të ketë originalin e tyre. Pra Serbia do ta ketë në një mënyrë fjalën përfundimtare për vërtetësinë e secilit dokument që është kopje e atij originali. Këtë ja keni prajuar ju Serbisë. Kadastri, regjistri civil janë elemente të suverenitetit të shtetit. Pra keni hequr dorë nga suvereniteti i shtetit në këto dy pika. Pastaj u përmendën edhe marrëveshje tjera, lëvizja e lirë për shemb. Po mirë, se s'po përmend edhe qytetarët e Kosovës të arrestuar gjatë kalimit nëpër territorin e Serbisë. Disa prej tyre ende janë duke u marrë të përbuqe. Përmend edhe këtë. A është ky synim i kësaj marrëveshje? A është kjo e mira që është sjell Kosovës, që Serbia tash ta ketë mundësinë të arrestojë qytetarët e Kosovës? Po kjo paska qenë suksesi. Pastaj u përmend edhe për mallrat, lëvizja e lirë e mallrave. Mendoj se kjo është dokument vërtet. Për çdo vit Kosovës i rritet deficiti tregtar, asnjë mall nuk ulshu më shumë që po shkon tash në Serbi për të shitur, edhe ka pasur edhe probleme shumë të mëdha të prodhuesve të Kosovës, madje edhe për ta transportuar mallin tranzit nëpër territorin e Serbisë, e ju e konsideroni këtë si sukses. Sukses për kë nuk e di, e asfarë suksesi. Po mendoj se duhet të përmendet marrëveshja mbi marrëveshje, për shkak se kjo reflekton në farë mënyrë edhe fjalët e Hashim Thaçit sot dhe veprimin e tij nesër. Ajo kujtohet deputet të nderuar që i njëjti kryeministër diku 3 ose 4 ditë para marrëveshjes për fusnotën pa të thënë që edhe nëse krejt opozita pranon me hes dorë për Republikës, unë nuk pranoj me hes dorë për Republikës. Këtë ka thënë Hashim Thaçi. Dhe pastaj përmes televizionit e kemi mësuar 4 ditë pas në 90 diele që Hashim Thaçi paska pranuar të hes dorë nga Republika
pa hecë dorë askush tjetër për saj. Dhe pastaj ka pranuar po ashtu që në fusnot ta përmendet rezolutën 2024 duke ia shtuar kështu pushtetin ekzekutiv edhe juridik kësaj rezolute për mbi Kosovë, të njëjtin dokument që njëti person e quajte për një kohë shumë gjatë dokument të vdekur. Pra, si mund t'ju besojmë në tash që këto fjalë që i thesat, që nuk do të ketë kse, nuk do të ketë ase, vërtet janë fjalë të cilat ti do t'ja thuash edhe dashiqit. Pa shkak se këto tjera si ke majt asnjë. Pra, nuk kemi ne sot mundësi më të besu ty, pa shkak se na ke rrejt shumë, edhe shpesh, për të njëjtin dialog me Serbinë. Tjetër, e përmendi edhe zoti Kuqi, po edhe kryeministri se kushtetuta nuk do të shkilet në asnjë mënyrë. Po në të njëjtën kohë, i njëjti kryeministri na tha që tashmë ka pranuar që zgjedhjet në Kosovë të organizohen nga OSB-ja për pjesë caktuar të territorit, natyrisht. Po ja vlerësoj tash tenën e kushtetutës se me gjasë se keni lexuar kohë gjatë nuk pëdinë çka kanë. Ne në 139 thotë këtë pikën e parë. KÇZ-ja është organ i përhershëm që pregadit, mbikëqyr, drejton dhe verifikon të gjitha veprimet që kanë të bëjnë me procesin e zgjedhjeve e referendumet dhe shpallë rezultatet e tyre. Pra tash kjo KÇZ-ja na u bë në të njëjtën kushtetut ose bëhej për një pjesë caktuar territorit, duke mos u shkelur fare kushtetuta. Unë s'di çysh ndrysh është shkelur kushtetuta nëse jo çështë. Se kjo është shkelje me dikon të kushtetutës. Në këtë pikë po flas. Ka edhe shumë pika tjera, po në këtë pikë që përmendet gjithsesi këtu, pranimi i juaj që ose bëja ti organizoj zgjedhjet atje është shkelje kushtetutës. Edhe shkelje shumë e rëndë kushtetutës. Po toshta vetëm edhe një çështje me ngrit këtu. Se është dëgjuar nganjëherë ditëve të kaluara nga kryeministri, ti ke raportuar ose të ke deklaruar për media që asociacioni i komunave do të jetë vetëm një OJC, pra një organizatë jo qeveritare, e cila sigurisht do të funksionojë sipas ligjit për lirinë e asociimit në Kosovë, meqenëse se s'po shkelim ligjin e Kosovës apo jo. Dhe tash po na thuhet që kjo OJC është krijuar dhe do t'i marr pra kompetenca, do t'i shkruhet statuti i kësaj OJC-je në negociata me dashiqin. Po deri këtu paska shku puna, sa organizatat jo qeveritare në Kosovë do të krijohen në takime të nivelit kaq të lartë me kryeministrin të Kosovës ose Serbisë. Është vërtet kjo? Pra në Bruksel po shkoni me krijuar OJC. Krijon edhe një kundërvar friz, pra. Me qenë se po shkoni atje krijon edhe do të jetë tjera të nevojshme për Kosovë. Pasi që kjo çën ka detyra juaj. Unë nuk kam në asnjë vend demokratik që kryeministri merret me krijimin e OJC-ve. Bile ku kryeministri krijon OJC, ato mos janë OJC. Se nuk janë organizata jo qeveritare, po jo, janë organizata qeveritare se po e krijoj ka kryeministri. Pra a je ti që si e kryeministri e poshtë si i till, apo kjo s'do të jetë OJC që po e krijoj ti? Ti definojmë disa gjëra. Dhe pastaj në të njëjtin fjalim kryeministri na thot janë diskutime, dialoga, si e tha, shumë të rënda. Çka? Çfarë rëndë ka me krijuar OJC-ja? Çfarë shtitë ka me krijuar OJC në Kosovë? Kjo është vërtet talli. Kjo është cirk. Dhe ja ku është protagonisti kryesor i cirkut. Ky këtu përmbas çfarë po shesh. Dhe për fund, ta paramendojmë vetëm një herë për 5 sekonda, nëse kemi mundësi deputet të nderuar, se çka do ndodhte po të mos shkojë kre tashim thashë në Bruksel. Në negociata, vetëm për 5 sekonda. Çka do ndodhte? Se kryeministri e tha, edhe unë këtu po du me i besu, edhe i besoj, që nuk ka dëshirë me shku negociata. Edhe këtu vërtet pajtohem, mbase nuk ka dëshirë. Sigurisht që nuk ka dëshirë me shku negociata. Por ama kjo kryeministri ka nevojë me shku negociata. Çto do është problemi? Se kjo nuk është kurfa kryeministri tjetër, pos kryeministri i negociatave. Deputet të nderuar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Janë 31 kompaktdisje, pra CD-ja me përgjimet të cilat disa për tyre i kemi dëgju në këto. Paramenon, ne kemi dëgju vetëm një pjesë shumë të vogël të këtyre përgjimeve që janë 31 CD-ja plotësisht. Sigurisht nga sa megabajt i ka hartuar nga 700 që nuk kupton shumë përgjime. Dhe në këto, natyrisht se ka shumë informata për kryeministrin. Dhe kjo është nevoja që e ka kjo për me shku atje. Për shkak se është i korruptuar, dhe se i korruptuar është i shantazhuar. Dhe shantazhi tash po dihet çysh po vjen edhe pse. Por kjo kur na thuhet që kemi trysni ndërkombëtare, kjo në fakt është ky shantazh që po e dëgjojmë nëpër CD. Dhe prandaj ky kryeministër është kryeministri i negociatave, dhe nuk mund të jetë tjetër. Se nuk mund të jetë tjetër kryeministër i cili shkon në negociata me dashiqin edhe pranon çfarë do të kërkon Serbia për Kosovë. Prandaj, nëse keni paramendu për këto 5 minuta, tash besoj keni shumë më të lehtë ta mendoni se pse kjo është ky kryeministri i negociatave, edhe pse ky kurrë do të thotë jo këtyre negociatave, sado që kërkohet të vazhdojnë ato. Faleminderit.